sidomos në jurisprudencë, nuk mund të qortosh apo të ndëshkosh të ligën me mjetet të gabuara. Ka një vijë e cilë duket... Që ndanë atë që është e drejta e individit, nga ndëshkimi ti, ti du t'i vërtetosh fajsin. Pra, përndaj tentoj të them me fjalë të thjeshta, duhet të vërtetohet, ja çdo dyshimi të arsyeshëm, që ju keni qenë në Shtetet e Bashkuara, që keni qenë në këtë semafor, pra, me telefon, zeparin. Partia Demokratike thotë, ne nuk i futemi bisedave se çfarë janë zhvilluar, por thjesht një vetë deklarim. Mos, E kujt i hynë në punë kjo gjë? Tentuan ta bëjnë me trupën policore, me drejtuesit e drejtuesit e policisë, pa. Bën deri diku sens, edhe kjo është e gabuar. Pa. Po, që një urdhër i ministrit që edhe policët të deklarojnë. E gabuar, shiko. Trupa policore, gjithatë të deklarojnë nëse kishte përdorur. Edhe aty nuk doli ndonjë rezultat edhe njëri kishte hyrë patjetër dhe u zbulua më vonë. Kaq të trazuar, kaq kaotike, pikërisht për këtë vërshim, me këtë vërshim, me këtë vërshim, a ka mundësi, po pra, të përvëluar nga lloj-lloj qulli që na vjen vërdall për para gojës, ti frysh kosit, ti përzihesh të dy së bashku, po nuk bën krejt të kundërt të... Nuk përpiqet të përzihet pikërisht për këtë arsye. Për t'i ndarë, krejt të për t'a qëruar të qështë njërë, që unë thashe dhe njërë, nuk e paragjykoj, e konsideroj si qëllim të mirë, por në thelbi ju them, largon vëmendjen dhe zgjidhje së problemit. Nuk mundet që një pushtet, si pushteti legislativ, të marë atributet e një pushteti tjetër. Që është ai gjyqësor. Po që është ai tjetëri, është ai tjetëri. Ai vendos dhe rast mbas rasti. Okay. A ka mundësi se... Po, zoti Bozda, nuk dy çështje për të diskutuar. Së pari, këtu nuk kërkohet që pushteti legislativ, që është në këtë rast propozimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ti mbivendoset as ekzekutivit dhe as pushteti gjyqësor, dhe as agjencive legjislatuese apo hetuese. Pra, askush nuk thotë që ti ke përdorë Skyn apo platformën, një nga dy platformat, dhe kjo është diçka e keqe dhe ti duhet dënohesh, dhe propozimin rregullore, për ndryshim rregullore, nuk është bërë për këtë gjë. Është kërkuar vetëm diçka shumë e thjeshtë. Pikrisht, për të hequr baltën, që siç e tha me drejtë e Zoti Vangjeli, dhe tolovin, unë mendoj që është një iniciativë që ndihmon në këtë gjë. Kjo shpërndan baltë. Të gjithë kjo nuk shpërndan fare balt. Po, kjo ndan shapin nga sheqeri. Pikërisht për këtë gjë. Pikërisht që të gjithë deputetët e Partisë Socialiste të konsiderohen të lidhur me krimin. Pikërisht që jo të gjithë gjyqtarët të konsiderohen të lidhur me krimin. Por për këtë rast po flasim për deputetët sepse nisma mbahet brenda kuvendit të Shqipërisë. Po, pra si keni kërkuar kërkohet vetëm diçka që është morale. Ju lutem vetë deklaroni nëse i keni përdorur një nga dy platforma. Nuk duhet as përse... Ka që budalenca të deklarojnë që po e ka përdorur... Prisi një sekundë, këtë nuk e diun. Në këto kushte ku i pësot. Këtë nuk e diun. Dhe pasaj duhet shtosh edhe një nen në kodin penal që duhet nëse ke gënyrë, ke deklarimi... Jo, s'kemi arritur të neni fare. Ke deklarimi që ke pasur apo s'ke pasur gjithse... është politike, kjo gjë, po sigurisht është politike. Do dënohesh me dy apo tre vjet. Po s'ka në... Mos shtoni gjëra që nuk ekzistojnë. Jo, ky është propozimi. Jo, s'është fare propozimi ky. Edhe jo nuk shkon fare. Edhe një herë, tani të lutem. Sa nuk mbetet vetëm tek vetë deklarimi. Këtu ka vetëm një propozim dhe propozimi thotë shkoqur.